Se une, edhe une bashkëndoj me Zotin Rama, deti pika 3. Unë besoj që kam keni kjarë. Në qovë se dikush me ndonë që zban me pas protesta, unë besoj që s'ka as elementaren, jo vetëm ka shoshirë civilit, po, absolutisht. Nuk kontestohet protesta. Kjo kjo zban me bos, zban... Nuk parashikohet PSD-ja, a priori, si parashikohet në studio, nga eksponent të të ashtu quajtur e shoshirit civile, që masi pe bajka një parti politike, ajo koka për inati. Tek e fundit, PSD-ja, në këtë ras PTSD, e ka, apo se ka me inati me Albinin, ajo mund tjetë tema tyre. Por që është në të drejten legjitime, një parti opozitare, brenda, apo jo është parlamentare, të organizoj protest, le ta bëj problemi, apo si me thonë, qeshtja nuk qëndron këtu. Ku qeshtja qëndron, zotigash, kredibiliteti i ati që organizon. Edhe jo vetëm të shpulla. A ke rejt më herët? A je shit më herët? A ke mashtru më herët? A ke nxirë njerëz më herët pikjevit? A të kanë qitë si kur gjo? Mos po doket jo huligane dhe jo rrugashim i rashpull policit në vijen e fundit të mbrojtës institucionit e me e shit këtu kishi pëmroj kauzën. Kjo është prishje klasike e kauzës së shnosh qoft edhe me bo presion. Për te kësoj, zoti Sadiku, edhe kësi levizje janë të shnusha edhe janë sharmi demokracisë. Pune madhe që i ka rash bunë policit. Benja ja ka morë zotit Molliçaj nga PSD-ja që po banë hajër, pëmron ka uzën të i rash bunë policit, pëmron ka uzën të i mbje 3.000 qytetarë në Europa. Nuk kosht një menje shnush, s'ka kur gjo kunder një proteste, por ka kunder sepse është pun besimi politika, edhe protesta o politike, edhe qëndrimi o politik. Andaj vinat e pika, ju e kundërshtinit e protestës, por mos më naushit gusht dush për gogla, kur organizon, edhe mund të organizosh, kreto legjitime je parti politike, s'ka lidhja ki fritu vota ma po, ma shumë ma pak, a i kemi lidhë 30 vetë, a i kemi lidhë 40, a i ki bo para shëqëris, kinëse civile, a masë, as pak e rëndësit së mërësësht, por kontestimi është as të legitimiteti, kontestimi është të apeqon kauzën për hotërt kauzës për para, apeqon për interesin tanë politik me inat. Këtu, si me dhonë të une, në mendimin temë, në analizin temë, kjo e rëndësisht me ma shumë. Mund të jem gabim, por une besoj që shpesh herë, jo gjithë herë, shpesh herë, është shumë e rëndësishme kush pe i prinë kauzës, ma shumë se sa qka është kauza, se në herë edhe e merë kauzën e shnosh, po ku të nxerë njonin tjetrin, njonin apo tjetrin, ma e mira në dy njo me kenë, ti e banë për 5 parë.